Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Hani sa më shumë ftojnë këtë vjeshtë dhe do shëroni tre sëmundje që prekin më shumë shqiptarët. Dobit ushqyese dhe mjekësore të ftojtë për njeriu ende nuk janë të studiuara mirë, por nga të dhënat e deri tanishme të shkencës del në pa se ftojnë në dallim nga molla dhe dardha. Ka disa përparësi në drejtime të ndryshme. Ndonse cilësohet si një frut me pak kalori përmban antioksidant polifenolike jetike, lëndët katekin dhe epikatekin që ndodhen në frutin e ftojtë, më njanojnë ose mbrojnë mukozën e aparati tretës nga veprimi inflamator dhe i sëmundjeve të këqia, i kimikateve toksike. Konsumimi i ftojnëve është i dobishëm për ata që vuajnë nga gastriti dhe ulçera e stomakut. Studimet të ndryshme kohore vërejnë se në ftua ka dhe përqëndrime të lëndëve antivirale. Frutat janë të pasura me vitamin C dhe lëndë ushqyese, të tjera të cilat ndihmojnë në parandalimin e sëmundjeve të zemrës. Gjithashtu një dietë me ftuar ndihmon njerëzit me mbipesh për të dobësuar si edhe të kenë një trup të shëndetshëm dhe sportiv. Ka shumë studime të cilat tregojnë se ftoja ashtu si edhe dardha ka veti antialergjike dhe është i rekomanduar nga mjekët për përgatitjen e ushqimeve të tilla veçanërisht për fëmijët. Konsumimi rregullisht i ftojtë jo vetëm që ndihmon tretjen, por ndihmon edhe në mbajtje të ulët, të kolesterolit dhe presionin e gjakut. Një veprim të mirë me një dietë ku të jetë përfshirë ftojtë do të kenë edhe ata të cilët janë prekur nga tuberkulozi, sëmundjet e mëlçisë, sëmundjet e syve, anemia, astma, stresi e të tjerë. Në mjekësim popullore është përdorur fruti, farëra dhe gjethet e thara. Receta të ndryshme me këto ndihmojnë për shërimin e sëmundjeve të stomakut, zorrëve, kollës, diarrees dhe të tjerë. Ftoj bombe vitaminave. Përveç të mirave të këtij fruti të dobishme, janë edhe farat e ftojtë të cilat përmbajnë vitamin B17. Ftoj paraqet një pemë të vjetër të vjeshtës. Edhe pse koha e tij është nga tetori deri në dhjetor, ai nuk gjendet shpesh në treg. Kjo pemë ka origjinën e saj nga Azia jugperëndimore, respektivisht nga Anadolli. Ftoi është adhuruar nga grekët e vjetër. Ky frut tek ta simbolizonte lumturinë dhe dashurinë. Në kohët e vjetra ky frut konsiderohej pemë e plenimit. Ftoi paraqet një bombë të vërtetë të vitaminave. Ai më së shumti përmban vitamin C, natrium, por edhe provitaminën A, vitamina B1 dhe B2 si edhe niacin. Nga mineralet më së shumti përmban bakër, kalium, kalcium, magnez, natrium, hekur, fosfor dhe klor. Farat e ftojt nga ana tjetër janë edhe të pasura me yndyra, aq sa edhe ftojë cila është një pemë shëruese, po aq janë edhe fara dhe gjethet e ti. Ftoj përdoret i freskët ose në formë të kompostos, si rëqel, si marmalat, si edhe për t'i dhënë shije, aromë dhe qëndrueshmëri, marmalatës të mollës, dardhës dhe frutave të tjera. Për qëllime mjekësore përdoren edhe bërthamat e thata, gjethet dhe fruti, bërthamat në shije të bajameve të hidhura janë edhe pa erë. Bërthamat e ftojtë gjithashtu thahen në hije dhe kujdes të mos të thyhen. Duke qënë se ftojnë, kalben lejt duhet gjithashtu që të mblidhen pak si të gjelbër, pak disa ditë para pikës të tyre të plot. Të ruhen në vëndet të thata me ajer. Ftoj është një kohësisht i ushqyeshëm. A i përmban vitamina A, C, sheqer, pektin, acide dhe një kohësisht kripra minerale si kaliumi e të tjerë. Gjithashtu, ftoj është i pasur me lëndë aromatike të cilat i ashtojnë vlerën. Ftojnë kanë gjithashtu edhe veti rudhëse dhe janë përdorur qysh që kur për këtë qëllim dhe përdoren një kohësisht në një mënyrë të përpozitive kundër
diarrest, dizenteris dhe të vjellave. Ftohej gjithashtu përdoret për forcimin e organizmit të pleqve, si edhe për forcimin e trupit të dopsuar të personave të cilët kanë vuajtur nga ndonjë sëmundje rënd. Për ata persona përgatitet ky ilaç i preferuar ku mund të merren, dy kokra ftojnë, pritën në copa të imta dhe futen në një enë ku përzihen me verë të bardhë, lihen të mbuluara prej 7 deri në 10 ditë. Gjithashtu, duhet të dini se ftoi ka edhe vlera mjaft të mrekullueshme. Ndihmon me rënje në peshë, pasi ka pak kalori, kripë dhe yndyra. Nga ana tjetër, ftoi është i mbushur me fibra dhe vitamin C. Ndaj nuk keni asnjë pengesë që ta përfshini në planet tuaja për një dietë të shëndetshme. Ftojnë mund të pishen ose të zihen për t'i dhënë nuanca të tjera shijes madhështore të tij. Ka veti antibakteriale. Shfrytëzoni farat e ftohit, zdjeni në ujë, kulloheni dhe lëreni lëngun e tyre të ftohet. Pastaj përdoreni për të luftuar erën e keqe të gojës, shëruar fytin dhe lëndime të ndryshme në gojë. Gjithashtu mund ta përdorni atë direkt në lëkurë për ta bërë atë edhe më të lëmuar dhe për të shëruar gjithashtu njollat. Mund ta përdorni dhe direkt në lëkurë, ngrënia e ftoj parandalon viroza dhe çrregullime të tjera, të bën mirë për tretjen. Ftoj mundet të ndihmoj në shërimin e ulqërës peptike, zvogëlon problemet me zorë dhe parandalon diaren, sepse në të vërtet ftoj ndihmon me tretjen për shkak të përmbajtjes të lartë të fibrës. Reçeli i ftoj gjithashtu kombinohet edhe me mjalt, dhe një kohësisht me djath pasi e bën më të lehtë për thitjen e këtyre proteinave, i bën mirë zemrës. Ftoj gjithashtu përmban edhe fibrat të tretshme cila njihet për aftësitë e saj për uljen e nivelit të kolesterolit. Rrjedhimisht ftoj mbron nga sëmundjet e zemrës, forcon gjithashtu arterje dhe e bën në zemrën edhe më të fortë. Kaliumi i cili gjendet tek ftoi ndihmon në uljen e tensionit të gjakut, i bën mirë gjakut tuaj. Përmbajtja e lartë e hekurit tek ftoi e bën këtë frut tepër të shkëlqyer për parandalimin e anemis së bashku me një sër problemesh të gjakut. I bën mirë sistemi tuaj imunitar. Ftoi ka vitamin C me tepric. Ne ju tregojmë se kjo vitamin e bën atë një mburoj fantastike për shërimin e sistemit imunitar. Për më tepër, ftoj ka edhe veti të mrekullueshme edhe kundër plakes. Ftoj është imbushur me antioksidant. Si çdo frut tjetër, ftoj është imbushur me antioksidant të cilët të luftojnë radikalet e lira në trup duke ndaluar edhe tendencat e trupit për të prekur nga qelizat e dëmshme. Arsyet për të konsumuar ftojnë janë nga më të shumtat. Justifikimet për të konsumuar atë nuk kanë vlerë. Ftojnë e përdorin për reçel, ëmbëlsira, puding, gliko, por edhe në mënyrat të ngjashme me dardhën. Si pas kërkimeve vlerat e vërteta të ftojnë gjenden jo vetëm tek lëkura, por edhe tek tuli i brëndshëm që është imbushur me ushqyes te për të rëndësishëm, vitamina, minerale, antioksidant dhe fiber. Me ndihmën e pak sheqer ose dhe mjaltit fruti merë një shije fantastike. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Gjithashtu duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Nëse ndonjë prej përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.